Që nga shtatë koriku, në mënyrë të vazhdueshme në daljet tuaj, keni paralajmëruar se vjeshta do tjetë pranvera e protestave. Në vazhdim e pyetjeve të kolegëve, ju edhe sot nuk dhatë një datë proteste se kur do të mblidhen. Mos po rrezikojmë që të kemi një përsëritje të opozitës si opozita që drejtohet nga Zoti Luzin? Jo, jo, nuk do ketë. Ju garantoj, nuk do jetë, nuk do përsëritet ai model. Por, natyrisht, përgatitje duhet. Për thirr një protest, thirret. Por tani, nuk kemi më në atë fazë, jemi në fazë tjetër. Duhet bëjmë shumë punë për greva, për protestat qëndrueshme, për revolta, për mosbinje civile e tjere e tjere. Pra, nuk ecet me një thirrje dhe ne do fillojmë betejnë me Edi Ramën. Edhe Edi Rama e ndjen këte,